Besoj që shoqërit perëndimore, jo flas për shoqërit tona. Po, shoqërit për uroj shumë që Shqipëria ka pasur gjithmonë një paqe dhe e tham dhe pak më parë për sa i përket pjesës bashkëtesës fetare. Dhe edhe kur vjen puna pasaj dhe për të respektuar gjatë kohës së holokaustit, Shqipëria, dhe jo vetëm Shqipëria, por Shqipëria kryesisht ka qenë vendi i cili është i vetmi vend që nuk dorëzoi asnjë nga gjatë luftës, domethënë asnjë ebre. Po aq ka një komunitet të rëndësishëm dhe të fuqishëm në Bosnjë-Hercegovinë. Dhe kanë jetuar shoqëritë tona me konfliktin Ballkan, por Shqipëria ka qenë gjithmonë një vend i cili ka qenë jashtë këtij konflikti të madh, sidomos konfliktit fetar. Por thash nuk sepse kjo duket nganjëherë sikur bën parashikime pastaj cilat mund të jenë katastrofike. Un sot mund të arrit lexoj atë që lexojmë gjithë nisur nga informacioni që kemi me fazën aktuale në cilën ndodhet konflikti. Dhe të shpresoj që do të ketë një përmbajtje dhe të mos ketë përshkallëzim në vende tjera, sepse përshkallëzimi pastaj mund të krijojë situata dhe më të komplikuara. Dhe ne nuk është se kemi qenë të rrezikuar për shembull, nga sulmi i Iranit ne e dim tashmë se çfarë na erdhi vjet. Por në të njëjtin sulm kanë qenë edhe vende tjera në rajon. Kështu që uroj shumë që do të ketë të paktën një përmbajtje dhe një lokalizim të konfliktit derisa të mrihet pastaj të paktën një armpushim i cili me sa duket është shumë i vështirë, ka patur prap viktima mbrëm, 30 viktima të reja, dhe askush nuk po di të llogarisë nëse do të ketë një moment të parë armpushimi apo jo, të paktën për civilët edhe për të pafajshmit. Ndërkohë edhe një pyetje e fundit edhe për ta mbyllur Malinda. Ka disa interpretime dhe nuk e di ai bashkohoni dhe ju që në fakt ky konflikt në Izrael tani po linjëzon edhe njëherë, le të themi, dy boshtet të botë, një lloj dikotomie që vjen që nga lufta e ftohtë, të të mirës dhe të keqes. Nga njëra anë janë vendet e hapësirës euroatlantike, dhe quajmë Shtetet Bashkuara, dhe nga ana tjetër dhe ne pam vizitën e Putinit në Pekin, ku ishte edhe Vučić gjithashtu, që është Rusi, Kin, Iran. Siria, po, okay, Irani si një fuqi e asaj zone, dhe që në fakt shkon edhe në linjën e le të themi, e ideologjisë që ka Dugin, një nga ideologët e Putinit, i cili thot pikërisht këtë për t'i bërë ballë perëndimor, ne duhet kemi këtë bosht midis Pekinit edhe Iranit dhe vendeve të botës arabe. Thash, çdo gjë sot është në zhvillim. Dhe të paktën, ajo që ne kemi siguri është që alianca perëndimore, dhe për fat të mirë Shqipëria është pjesë e kësaj aliance, është pjesë e NATO-s, është ka një mundësi sot, mbas edhe një lloj përgatitje me konfliktin në Ukrainë, se si do t'i duhet sillet për të mos humbur kohë, për të qetësuar konfliktin, megjithëse në lindjen e mesme, sado që konflikti kanë qenë gjithmonë më agresiv dhe më i përgjakshëm. Dhe për masat kanë qenë, ka marrë për masat pa parashikueshme me njëherë, brenda një kohë shumë të shkurtër. Por asgjë nuk është sot për tu, përveç se, asgjë nuk është për tu neglizhuar, përveç se po kuptojmë të gjithë sot që me sa duket mos tërheqja e Putinit edhe nga konflikti në Ukrainë, ka pasur edhe një arsye tjetër, sepse përshkallëzimi i konfliktit për te zonave të cilat i ke pranë dhe ku mendon se e ke më të lehtë që të nisësh një luftë, planet afatgjate kanë qenë pikërisht këto, ravizimi dhe njëherë i një boshti ndarës ndërmjet lindjes dhe perëndimit.